Ç'kemi, shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Sa jeni, nga flisni? Nga Fieri, unë jetoj në Gjermani. I futemi të dhjeri. Ta në kësha pidhin kiqe. Pati. Po çaj bëhet pidhit? Llap në pidh. Ju zakonisht ha, po çfarë po bëni? Çfarë po bëni aty dy veta juve? Po ja hani njëri tjetrin. Jo, jo, nuk jam. Ne Do të qim dysh aty. Mirë. I kaq kishi për thënë, të përshëndes. Je shumë e mirë. Me që hajde futemi live. Pjesa më Ma nuk flas. Mindi, përshëndetje. Oh, përshëndetje, Kiqe. Mindi, të ka hyrë indi apo s'të ka hyrë indi? Rob, ty po ty sa të ka hyrë, rob, të ka hyrë gjindi? Ah, ti ti tu ti Ik, ti. ik tash i plë se s'du me falë mu bo kështu, çuni kesh. Faleminderit që më pranove, miropafshim. Të pafshim. Ëndra jote ishte të futshe me një loshnjare live. E. Jemi gangone nga Lushja unë na. Jemi gangone nga Lushja më në ne. Përshëndetje! Zemra, qa bone? Zemra, unë kishe gjë për të më thënë? Po. Më thuaj. Një herë kur ke kaluar këtu në Fier, në pedonale, ma ke bërë me zemër, kështu që të dua shumë. Kaq kisha me thënë, shumë e mirë. Mua. Love you. Dobro, se jo për gjë, po femrat nuk dua t'i ngatroj me këto punë podcastin tim. Nuk dua t'i ngatroj me këto podcastin tim, se femrat si femrat, e dini ju, nuk dua të fus asnjë femër në live, kështu që mos thoni pse i fut, pse i bën, pse i nxjerr, pse i dhjet, se nuk i dua femrat në podcastin tim. Dua vetëm çunat. Femrat nuk i fus në live. Kaq. Do fus Linda. Altin Heti, përshëndetje, ma gjo nga telefoni, jo nga gjo nga telefoni, jo nga televizori, të lutem. Jo, po dëgjoj nga radio. Përshëndetje, Kiqe. Përshëndetje. Më dëgjo, më dëgjo, të lutem, më dëgjo nga Po, telefoni. pa tjetër, linja studio numër 1, Radio Televizioni Shqiptar. Radio Kombi. E, o për Radio Mati. E ke dëgju këtë ti? Nga jeni dhe nga flisni juve, ju lutem? Unë jam nga isha unë ose harrova. Ha. Harrova nga Kiqe. Nga Lushnja, Kiqe, nga Lushnja. Ne na Lushja e ham shumë, ti e ha shumë. Holla, pidhin e kam qef unë, o Kiqe. Ha, prillit. Pidhin, pidhin, e kam qef shumë. Ta s'e di çfarë është kjo për to. Çfarë gjuhë është kjo, re? Po ti, e ke qef karin ti? Nuk të dëgjoj, më dëgjon ti mua? Jo, s'dëgjoj se kam probleme me veshët, o Kiqe. Të zëm vryma, zemra? Alo, nuk e dëgjoj më, vllai. Alo. Alo, Kiqe! Alo, ku je, det? Ore, po pse më dukesh i si rrot kare ti mua? Po me rruf shtopet pra, me që të dukem ashtu. Hajde, natën e mirë. Kjo portokalli u Natën e mbyll për mirë. sonte. Kjo portokalli u mbyll për sonte. Prisa marrë që karikusin. E, kushtofshim vëllai. A deri çfarë? Aty në shtratin tonë të vjetër, unë do ta ndaj me ditë tjetër, por imazhi yt tek mua. Njerëz, do ta marr që telefonin në dorë unë tani, si që mbaj një gjë tjetër në dorë, ju kërkoj ndjesë, sepse kur futa në podcast e kisha 40% baterinë edhe 30 ca përqind edhe. Qyq jam pa sandale, pu pasa. Au, ku e pasa futun 5000 lekshin moj. Ma dreqi. Të ma dreqi, 5000 lekshi fundit. Se sot hëngra sushi për darkë. Dëgjo, erdreq. 1000 veta ju përshëndes, 128 pik, 128.000 like, hajde ta çojmë 101, 150.000, jo, 130.000 like, hajde bëni vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like. Aty në shtratin ton të vjetër, unë do ta ndaj me dikë tjetër. Kiçe, Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, nga jeni dhe nga flisni juve? Pa le kokrën e nomit me kiçe, ç'a bën ti? Qifsha rob. Nuk të dëgjoj, nga jeni dhe nga flisni. Rob, ku të kesh, bro? Natën e mirë. Jam bërë rob këshure, ju e dini si bëhen rob. Asnjë zemra s'fus live, se s'ma ha kari të futem live fare, me asnjë. Mirë? Me grande futem se dua unë, me tjerë ti sërrit ti për të live fare. Që bo, Kiçe? Përshëndetje! Përshëndetje. Përshëndetje nga jeni dhe nga flisni. Nga domja. Nga domja prapë pasoka domja sonte. Sa adresa ka, sa adresa hapin njerëzit në domje? Shumë, shumë, ka plot këne. Sa dush. Bravo, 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 pasoka domja sonte. Si, si të pëlqej, i bardhë dhe i zi? Cila ngjyrë të pëlqej ma shumë? Se di, ti çfarë ngjyre ke për shembull? Si do ta ta tregoj në realitet unë ose do. Pa emocione, pa, po ti pas emocione unë ti ti s'më bëj të heq nga mastutat unë, ti të merr ka goja kështu, pa le gjërat e tjera. Okay, okay. Iksi të shkërdheva vetë, Faleminderit, mirë pafsh. Ta shkërdheva. Faleminderit, faleminderit, u bë robt si, si buk me djathë sonte, s'ka problem. Mos u mërzisni ju. U bë robt si buk me djathë sonte, qyqa, qyqa, qyqa. Aty në shtratin ton të vjetër, unë do ta ndaj me dikë tjetër. Përshëndetje, Shqipe. Përshëndetje, Kiçe, kaq kisha, përshëndes nga kombinati. Po sa të trashë paske zërin o nëna. Po ça me bo nona? Po gjërat e tjera. Thjesht përshëndes, kaq. Ciao. Ciao. Natën. Natën, zemra. I dua këta njerëz, i dua janë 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 njerëz të mirë. I lini në hallet e tyre. Përshëndetje, o qyqja se ku më zë fryma këtu. Alo, përshëndetje. Po, nga jeni juve? Nga jeni? Po, hajde natën. Ky ishte, e dëgjova vetëm unë këtë, nuk e dëgjuat ju, s'ju kap linja. Përshëndetje. Unë si jeni ju? Ka bën? Kush jeni? Mirë, mirë. Nga po i, nga po ikë me kamion? Ja dhami për rrotave po më çojnë atje ku duhet të çojnë. Po pse fle, je, je zhgënjyer nga jeta që po flet kështu o nëna? Dhe lodhur nga puna, nëna. Se kaq shpejt lodhesh ti. Hajde provoj njëri pja një rrotave, ke vizun i puna një rrotave, apo? Jo, më unë jam e virgjër akoma, s'kam bërë gjë në jetën time. Po rrota me rrotën ka ndryshim. Ty si të pëlqen rrota e madhe apo e vogël? Si të pëlqen rrota, nuk ka ndonjë gjë për t'u menduar. E madhe, e vogël. Nuk të dëgjoj mirë, nuk të dëgjoj mirë. Alo, më dëgjon? Jo, nuk të dëgjoj mirë. As unë s'e dëgjoj të... Të dëgjoj. Alo? S'kemi internet, jo. S'ka, s'ka, s'ka. Një sekond, një sekond se po më marrin telefon, një sekond, një sekond. Një sekond. Urdhoni. Kë po kërkoni juve ju lutem? Ka po kërkoni juve ju lutem? Horizon. Elion, përshëndetje. O Elion, përshëndetje. Eli, kush ta shkeli, ta shkeli gjeli. Alo, s'ka gjë, e di që jem podcast? S'ka problem. Eli? S'ka, do jetë në gjumë, ai e ka hap gabimisht, s'ka, nuk jemi, zemra, neve jemi, jemi, jemi mësuar me këto lloj gjërash, pa merak. O, Lype! Lype, Lype! Përshëndetje, Xhaxhi Lypi. Përshëndetje Kiçe, ku ke qenë me s'kena pa më ka hone, na ka marrë malli. Ça bën Xhaxhi Lypi, si je? Mirë, po ti si je? Ma lyp një herë siç e do zakonin, se kam qef. Ta lyp me shpirt, po nuk di si, si me ta thonë si e ke qefin ti. Lype ashtu siç e lyp lypja. O Kiçe, të hëngsha pillin tat në kjeli natë gjithë natën si për teje. Të vdes si për pillit tat. Një të hëngsha! Po unë ça do të ha ty lume? Të hëngsha barkun të hëngsha. E ke të madh barkun? E kam qafsha ty e kam. Po s'ke turp për lyke gjithë lyme. Gjithë gjysë burri bën shumë muhabete. O kiqe, o kiqe tash e, a e bom që t'i them njëri tjetrit i e kështu. Tash edhe më thuen e mastaj ta më ofendo. Ore, gjyshat, gjysh, unë jam kurioze ta di gjyshat si ty, si, si mund të jenë në një marrëdhënie intime për shembull. O, kiqe. Po. Jam radhë parë, nuk jam gjysh, se unë jam 48 për 49, jam ditë lindje 78. Po, jo, jo, gjysh, po i moçëm, urdhë. Po vetëm... Ashtu. Vetëm themi gjo, ne e fillojmë avash, avash, e fillojmë nga aty poshtë shalmet, edhe vim ke barku, ke cicat, ke buzët, pastaj E në u pa e futa mrena kam i ujq muti se e majnë mbi 20 min, mbi 20. Oh, 20 sekonda. 20 po sekonda e çoke 20 sekonda po e çoke shumë në ne. O zemër, 20 minuta them nuk prishem gjallë në botë. O, bo, mirë, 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 Lyke, mirë, se, se s'ka kaluar 12, dëgjo. Ha shpirt. Ora 11 e 2 minuta. Ku jeto ti që ka shkuar? Ça hëngre sot për darkë? Ça, unë kam e mbëm për të... Ça, ça hajnë ne, djedh me bomje, me mish, me makarona, kos të hajnë. Me hëngre dhe qepë, se po vjen era qepës tu, ça bën, ore, ça bën, ore, na mbytëm me qepët sot, ore. O, kush tho me qepë, mu them bomje ti thu qepë. E pse s'po më gjoj mirë. A, mirë me shpirt pra, po, e që që qepësh me? Më puthi herë, më puthi herë nga larg, o shpirt se ika. Ku, më puthi herë. U të kem puthi herë nga afër ty. Po s'kam, s'kam ku të gjej, ku rri nuk e di, ku rri ti kiqe? O zot ça puthje pasi, po ti ta ndreke, ti ta ndreke me zor mi gote. Nejse, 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 jo, jo kështu erotizëm, se si jemi, dëgjo, unë, unë e dua me këmbë përpjetë, si e do? Ashtu të t'i mash këmbët, përpjetë t'i mash. Qysh re? Përpjetë me t'i mash, pse si t'i mash këmbët ti? Do jesh i poshtër, unë do fik dritë tashi. Do jesh i poshtër, po s'më hape mu live me kamer këtu, ta bëjmë atë gjë, t'ja të demonstrojmë Shqipërisë se si e bëjmë ne. Qafsha aty nuk më hapet kamera se do e kisha vdek kamerën sonte do vetëm se nuk e di. Po nuk më hapet të shpirt ja ti bi unë çu për shembull ja s'më hapet. Hapet thash se vdiqa, hape kamerën se do fik dritën. U vdiqa për vete. U, se sa u ça do bëj u sonde me ty. E, ke... O, o zemër ku e ke shtëpinë Tiranë apo rri jashtë shtetit? Unë rri jashtë shtetit, rri në astir jashtë shtetit. Dëgjo, hape kamerën tashi, me, hape kamerën me kiçen tënde këtu se s'shef njëri. Jo, o zemër, o zemër nuk më beso apo si? Nuk po të besoj më thjesht. Bje, futu në WhatsApp, dakord, unë e hap kamerën. Sa aty më hapet. Po hape këtu, mor, hape këtu. O, zot, po nuk më hapet më shpirt tu. O, i vdiqa, ça do bëj tani unë, ça do bëj jam nxehur, hape tash. O, po jam nxeh për vete, se nxehve ti, po s'kam Çfarë të bëj? O, do të hapësh kamerën? Po mirë, kiqe, në gjithë që po them si burrat. Po mirë, ti kujto se hapet kamerën e nuk e hap unë, apo si? Hape kamerën, re! A, bo, bo. Që am gjetë vetëm të thy ekranin e... E kësaj se nuk kam që të bëj mo. Po mirë Lyme, a ka shumë si ty në horizont o nëna? Sa dush me si puna ime, si puna jote, gjej rrugë sa dush. Kjo botë paska shumë rrota mulliri. Me vërtet, si ka mundësi? S'e di. A? Do ketë, do ketë. Do kem pina gjo njerëzit, se s'ka mundësi mirë e Qa ke. S'ka pive ki... soti, qa pive soti? A, s'pion, pijet alkoolike si pion. Te? Pa më bëjnë dama keqe gjithë kjo vapë 38 temperaturat pishe. Po mirë, kur ke vapë për shembull që të vjen një zjarrlik. Arri me brek në shtëpi për shembull, siç bëjnë gjithë dynjaja. Po me brek rrim shpinë se me që do rrim të esë me Ke tutën. qenë, o të ke qenë u për ty moj nëna ime. Ma me një këngë. E, u të kem, u të kem, u të kem ty afër në shtëpi, u rri pa brek fare. Po. Po puna është atë punon, as të punon, nëna, se po vete 50 vjeç. E, po tashi, ke qenë e 50 vjeç ti kiqe? Kam qenë, e, kam qenë, tani jam 28. E, pra, s'ke qenë e, kur të bëhesh 50 vjeç, shivet puno, po s'puno, po pse s'puno kam e? Unë 50 vjeç kam vdek fare, po dëgjo. Burrëve të Tani- puno deri 75 vjeç, moj, kiqe. Qenë, o të ke qenë, o bilbili nenës ti. Vetëm të marumve duke i puno. Nga jeni nga flisni juve. Nga Tirana pra flas. Tirona me ëndra tona, jeton orët e vona, e çmendur. Lyme ma këndon një këngë zemrës tënde tashi. E dua tani, tani e dua Po tani. shpirt, po ku di me kënu unë? Këndoje siç e di ti. Po çfarë të kënoj, ku di unë tash unë s'di këngë fare. Këndo, këndo ndonjë, ha. Këndoj, unë të të këndoj me shpirtin im. Ti rrike me gojë fakomat, nuk e di pse rrik shumë me gojë vjerti. Ha, vazhdo. I që pra ta këndoj kongën. Here. A ta heq golfin ta këndoj kongën. Here. Do ta heq golfi po e hap edhe ti kamerën, he. A të shi, a, a do nga unë që ta hap kamerën? Futu në WhatsApp ta hap. Nuk kam WhatsApp, re, nuk kam WhatsApp, shkretën WhatsAppit, qysh Po hape. Facebook, ke ti Facebook. Nuk kam, re, nuk kam. Po qa, qa ke ti me... Kam Po, atë kishe- që do dhe ti. O kiqe, He. s'ka mundësi me s'kesh WhatsApp ti. S'ma Nuk kam mrem. WhatsApp tash, re, nuk marr vesh, jam budallaçko, re. Po kur xhesh fare si e boti? Nuk e di, keq puna. Se më shpirt. Keq. Hape Lymi, Lymi do ta hapësh? A, mirë, keqe të shi, ti ki gjo që se merr vesh të shi, unë po të themi dy. Unë du të shoh tani, du të shoh, du të ka targetojmë sot me ty, do heq bluzën, do këndojmë, do fik dritën, si dihet ç'a ndodh nata është e gjatë. E kam pultin gati, he. Po pse, bo, bo pra ja, bo ja WhatsAppin shpejt e shpejt edhe ja. Edhe e, e gdhim po deshe. Nuk kam WhatsApp, ore, nuk kam WhatsApp. E gdhim po deshe, e nxjerr lyme e, e ton si të dush ti. Ke qenë, mo të ke qenë, o lyke, moj lyme, hajde, ma merr një këngë. Po nuk di më shpirt, më tash më kënu, tash s'jam për për Ha, ma kongë. merr një këngë tashi, ha. Ha. Edhe sa më s'çem bone, po po dhe, po Po nuk. mere, po ha. Po s'kam kënu një jem jetim me gocë. Mirë, hajde, po provoj njërë, hajde këndojmë të dy bashkë. Po herë, çe kongë? Rama ik! Ah, të po, të ta këndoj si dush ti unë ti. Atë të them gjithë natën unë ty. Ha, vazhdo. La, Ramo largohu nga pushteti, po. Jo, po bëj kështu. Rama ik. Rama jepe dorëheqje. Rama jepe dorëheqje. E bëj. Rama jepe dorëheqje. Rama jepe dorëheqje. Për hatrin e kiqes, ik o Rama ik. Po ti lyme do ikësh tani me përshtypje më të mira. A, pse kështu e ka që pate? E po ti s'pa hap kamerën, ç'të bëj? unë? Pjesë, o, po t'jep tjetër dy opsione. O Facebookun o Whatsappin. Ti këto O si... lyme, tani o, o, o bën, o ke kartel se e dim, po a bën apo qysh e do tash? Pjesë të sëmbës. Po që të bëj kur s'hapet? Dëgjo mua, qysh ta hapi më njerëz. Tashi lyme, shtype ekranin, ekranin, shtype ekranin. Ja, ja, të tash, ja, ja, pa e shtyp ekranin, orna, ha. Dëgjo, ke një si kamerë aty, ke një si kamerë aty. Kam si kamerë, që vjen njerëz? Kombinat, aty pra të telefoni poshtë, shife poshtë, aty një... Ha, Ku e di ti që e kam shpinë kombinatën me? A, po, ja, e shtypa, ja. here! Po e shtypa për kam, ka, ja, këta kamerën, ja. Po e shtyp, ja, ja. Ja, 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 Po ja. here. Po jam i keq, po jam të shtym Kja të e gjeta kamerën, se lexoka kamerë kjo. Po ç'a të bëj, ha, nuk hapet. Shtype të herë të shkretën. Po jam i pra të e majtë shtyp fort jam si, si me qenë si për te jam të e majtë. Po s'kam që me bë. Jo fort o zemra, jo fort. Po them kamrën, ha. Ha, ja, ja pak. Ja dhe pak. Ja dhe pak. Ja dhe pak. Ha. E që me bë? Mos i bësh ti, mos i bësh sytë ashtu se na frikësove. Se di si i bën sytë për shembull kur e ke brenda. Oa, ç'ne mrejnon? Ç'ne mrejnon? Ma bëj dhe herë të pasthirrmën. A? Ç'ne mrejnon? Të keqen, o të keqen. Ma të puthi që këse vdiqa. Si ti e bë me të mërsh atë keqen, ti e bë me të mërsh. Si e bë me të mërsh atë keqen, la ri ra ri ra, te ra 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 ra. Tashi, do të nxjerr, do të fus prap, do të hapësh kamerën dhe një, do të jap dhe një mundësi në jetën tënde. E, pjesë, so, me them, unë them, sa hapet kamera, që të bëtë, ata ti qinon ta thy fare këtë telefon, e në Jo, dike. jo, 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 se do duhet re. Pa ja, do ma ta thy më mirë, mos e tashi, dy gjona bë burri, o e thy, o thot, nuk hapet, pse, po më vjek, po kam një hall të madh që nuk e hapet si. Mo të shet dashnori aty me mua dhe të bën llafe. Po, kush e re? Po të kisha pas dash, po të kisha dashnore si isha të nejtë me të kisha. E qenë unë për ty, dëgjo, dëgjo. Ma shpirt. Uh, me zemër. Ma këndo dhe i këngë, unë do të përcjell me përshtypje të mira. Pa, ti, ti, ti veka ca kushte kiqe që ndoshta... Po, me kushte e dua, ha, vazhdo, ha. Ti ishim në mi klub, tu kënu, tu kërcy, ndoshta në ditën e llafe. Po kështu gjatë. Ha, vazhdo, ha, hajde. Ha, pra, ha, që të vazhdoj kajnë. Këndo atë këngë, dollarin. Këndo atë po. këngë Aurela Gaçin e njeh? Jo, s'e njoh. Dy lule të bardha moj. Ha. Po si vazhdo mrapa? O lymi që e ke i loqe, ti më keq se puna ime, si t'ja bëjmë hallit. Fuzimi të qimin e rrim rahat, takomi në i dite. Natën e mirë, miru pafshim lyme, miru.